Shikues të nderuar, televizionet shqiptare të Amerikës ju përshëndes. Në çdo 7 mars është bërë traditë që ne kujtojmë këtë ditë, ditën e mësuesit, pasi përkujtojmë 7 marsin e vitit 1887, kur në qytetin e Korçës u hap mësojtoria kombëtare shqipe, e cila drejtoheshte nga Pantelej Sotiri. Në këtë shkollë të gjitha mësimet jepeshin në gjuhën shqipe, ishte një shkollë laike, dhe ajo drejtohej nga patriotët e shquar lindësit e asaj kohe, Pantelej Sotiri, Petronin Luarasi, Nuçinaçi, Toma Avrami e shumë të tjerë. Për të folur për këtë datë shënuar, për të folur për rolin e mësuesit, rëndësinë e tij në jetën e përditshme, për të folur se si është rritur trashëguar gjuha jonë dhe si ka evoluar ajo në vite, por për të folur dhe si ruajmë në emigracion, unë kam ftuar profesor Lash Palushën, aktivist në komunitetin shqiptar të Amerikës, është një person i cili ka dhënë dhe vazhdon të japi kontribute edhe këtu në emigracion, është autori shumë veprave artistike e romaneve, po ashtu është edhe një nga nismëtarët e pajtimit gjaqeve në Shqipëri. Për këto merita dhe tjera, presidenti Republikës Nishani e ka dekoruar me urdhrin Kalorësi i Skënderbeut. Profesor Lulashi, mirë se ke ardhur. Mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën, jemi së bashku. Është kënaqësi që t'ju kem në bisedë, këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës e kudo ka mësuesa të cilët duan respektuar, pasi kanë dhënë një kontribut për edukimin e brezave të rinj, jo vetëm në anën profesionale, por edhe nga edukimi i përgjithshëm. Dhe një nga ata jeni dhe juve, por zakonisht media, zakonisht neve kontaktojmë ata që janë aktiv. Dhe prezenca juaj në çdo eveniment, por edhe për rasti konkret që takon juve, pasi jo vetëm që keni dhënë një kontribut të madh atje në malësinë tonë të vlerave të pa shtershme, por ju vazhdoni të jepni një kontribut edhe këtu në emigracion. Këtu në Kishë keni dhënë mësim për të mësuar brezat gjuhën shqipe. Dhe ndaj ju kam ftuar dhe gjithmonë do t'ju ftoj pasi ju keni sjellë dhe sillni vlera për neve në emigracion. 7 mars 1887, një ditë e shënuar për kombin shqiptar. Ku qëndron rëndësia e kësaj fese nga pikpamja kombëtare, vlera e saj? Është për të falenderuar dhe për të dhënë respektin më të madh të gjitha tyne në plejada që u munduan, sakrifikuan dhe arritën ta jetojnë dhe ta themelojnë dhe të vazhdojnë veprimtarinë e vetë për çështjen më me rëndësi të kombit shqiptar. Janë 2-3 aspekte kryesore përse mësuesi apo shkollat shqipe janë aspekti më kryesor, më themelor për kulturën e një kombit, për gjuhën dhe në përmes gjuhës të gjitha elementet tjera që mund të përmblidhet në një komb dhe për kombin. 7 marsi është një ditë shumë e rëndësishme e vitit 1887 me mësojnëtoren e parë të shkollës shqipe, me mësues të ndritun dhe shumë të respektuam me shumë mundime për të themeluar këtë shkollë, Pantelej Sotiri, pastaj Petronin Luarasi, kemi mësues ma vonë që punojnë, por kryesisht këta që i përmenda janë mësues të cilët u shkuen, hapën derën e kulturës së shkrimit të gjuhës shqipe. Për të mësue shkrimin, për të mësue këndimin, gramatikën, dhe mbrenda kësaj shkolle duhet të theksojmë se ishte si land gjuha, pastaj land e veçantë historia, gjeografia, mësimi natyror
dhe mësimi i edukatës fizike. Pra, me këto lëndë kryesore, kompletohej zhvillimi i mësimit në këtë mësojnëtore të Shkorçës. Korçës së lashtë, Korçës të një qytetit të qytetnuam, dhe në të një kulturës të hershme që ka lënë plejada e plejada për të ruajt mbar qytetnimin për mes shkrim leximit, shkollave, por dhe shumë njerëz në lamit të ndryshme të adhetaris, patriotizmit e kështu me radhë. Duhet të theksoj, zotni Ganivila, jemi në një datë shumë të rëndësishme historike. Dhe pse? Shkolla në Korç, me gjitha pengesat që mund të bante ajë sistemi apo të thuash pushteti apo nacionaliteti turk, mundoshin ta pengoshin këtë shkollë dhe mos ta lanë në jetën e gjallë. Grekët janë ndër njerëzit të cilët në botën e qytetnume janë të treguam si qytetnues të shumë vreprimtarive, por për botën shqiptare le të kuptojmë ashtu si duhet dhe nërë dokumentare se kanë qenë pënguesit më të mlej krahas me perandorin osmane të 500 vjetve për mos hapjen e shkollave shqipe. Duhet të theksoj se kanë qenë këta mësues të kërcnuam edhe me jetën. Sepse Zozimeja apo gjimnazi në Janin, që ishte tok shqiptare, janë mundue me sa herë me Konstantin Kristoforilin, me Jani Vreton, pastaj me sa autor të tjerë, aty ma vonë kanë mësua të shkollat e para dhe vlezit frashër, pra kjo pjesë është mundue që tjetë krahi i fort i themelimit në kuptimin kombëtar për mes gjuhës shqipe. Profesor Palushaj, në të periuda, kombi shqiptar kalon të vështesit mdhaja. Ishim në pushtimin turk, ishim në presionin grek, slav, për asimilim të kombit fare. Po evolimi i shkollave, pra au pasua shkolla e parë korçare, mësojtoria, kombëtare shqipe, au pasua me hapjen e shkollave të tjera dhe si evoloi ky proces? Po shkolla në Korç apo mësojtoria ka ndikue që ajo të jetë dritarja e parë në atë kohë dhe në vazhdim kanë ba përpjeket më të mëlla për të hapë shkollat shqipe kudo në Troje shqiptare. Duhet të theksoj këta dhe po qese nuk e themi, ne mbetemi jo vetëm borgji, po mkatnor për njerëzit eminent, piedestal që kanë punue edhe para kësaj mësojnëtore për të mësua gjuhën shqipe të kombi shqiptar. Zotin Gani përmendet shkolla e parë shqipe në vjetin 1632 prej Gjon Kolemsit dhe shkolla tjera në plan dhe ka vite që dhe para shkollës në Korç, let vjet, është fryti ma ditunor, adhetar, për të ruajt hartën e kombit shqiptar si esens kleriket shqiptar me qendër në Shkodër. Janë fishta, piedestali i kombit mund të quaj dhe poeti kombëtar, pastaj këtu në Dremjeda, njerës si Donat Kurti, adhetar të tjerë si Prenushi, Prendoqi e tjerë, kush i lexon dhe duhet të lexohen, janë enciklopedia e shkronjave shqipe, sepse patërgjesh fishta me atat 45 personalitetet që morën pjesë në manastir me 1908 për të themeluar ashtu si duhet shkronjat shqipe, është jo vetëm dritarja,
Po është përmendorja ma e lavdishme që mund të jetë për një kom. Pra është mësojnë tore në korç, 10 vjetë para, me gjithë këta që i përmenda dhe tjere tjere, sepse Justin Rota e sa adhetar tjere kanë kryuë morfologjit e para, sintaksen e parë të gjuhë shqipe, në përmes tyne kanë laurue shumë çështjet kombit shqiptar të vuajtjeve. Duhet kuptue se në sistemin apo perandorin osmane, 500 vjet të robnimit. A munden këta shqiptar ndo një herë dhe unë me ta, ti kthehemi, sepse nuk ishte vetëm perandoria osmane kundër botës shqiptare në kuptimin asaj se ishin dvetmit, këta ishin ndërkryesorët, por slavët tanë kohën kanë pënguë me shekuj në evolimin apo në zhvillimin e kombit shqiptarë. Atëherë dhe sot, me mëndua se gazetat franceze shkruajnë bazue tek disa slavë të Serbisë se shqiptarët janë njerëz barbar, të egjër, dhe me bishta dhe kacavarën në të bim për të fjetë natën, po ajo është absurditeti më i madh që është bën dëm edhe në përmes të Evropës, edhe në përmes pushtuesve kombi shqiptar. Duhet të theksua kjo, se lashësia e kombi shqiptar nuk është i 4-5 shekujve, i 10 shekujve, po është me 3.000-4.000 vjetë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Çka më dhim mua? Edhe shumë. Nuk duhet neve të kundërshtojmë njani tjetërin si vlazën, dhe të kemi diçka një të smirë, një të keqe. Pse ajo shkolla në Korçë? Pse kjo në Shkodër? Pse ajo në Planë? Pse ajo në viti të Kosovës e kështu me rallë? Ne duhemi të gjithave të japim nderin e tyne si dritë rreze për qytetnimin dhe mbajtjen e unitetit kombëtar shqiptar, sepse gjithë rilindësit ardhë me kohë, kudo në përqendra, edhe në Stambol, me atë shoqërinë Drita, ku janë shkrua gazetë në gjuhën shqipe, pra diturie ma vonshme, ajo në Bukuresht, në Sofie, kjo bleta në Kairo të Egjiptit, në Washington, në Boston, kështu ta këthem, ma vonë, djeli, ajo ma parë se gjitha këto ishte shoqënia e arbreshve në Itali, l'Albanese d'Italia, me krye me Jeronim Deradën, që për 50 vjetë janë mundue e kanë shkrua në gjuhën Shqipe pra me atë arberishte. Gjuha Shqipe nuk është e djeshme se me Budin, Bogdanin, me Sharin e Buzukët e tjere, ajo është e lashtë. Sot është dita e mësuesit. Cili është roli i tij në shoqërinë shqiptare në kombin ton? Ditë e madhe historike është 7 marsi. Ndër ditët më me rëndësi, dhe unë jap një paralele. Pavarësia një shteti është rreze drite apo dielli më i fortë që shëndrit një komb, sepse aty shkon liria e njerëzve, fjala e lirë, zhvillimi etj. Ato komponentet të një shteti të pambarun. Tjetra, ajo që kanë shumë e rëndësishme të vehet si votra kryesore është nana për fëmijët e vetë. Dhe gjithmonë ta marrim me mend atë dashni të nanës. Ajo thot fëmijët e mi. Shumë interesante për kuptimin e një dashnie e cilën duhet ta dim të gjithë, se jashtë duarve të saj, gjokset të saj
dhe gjuhës së saj s'mund të dalë kur një njeri, asnjë njeri. Tjetra, krahas me këte, kur del fëmiu nga shtëpia, që i thret nanës dhe babës, si dy angjëllorëve, se angjëll është fëmiu, por dy angjëllorëve për ta ruajtur në çdo pikpamje tjetër, sepse gjithmonë për prind fëmiu i vet mendet mbetet angjëllor, është mësuesi. Shumë i rëndësishëm. Edhe ky u thot nxënësit e mi. Dhe pra nana, fëmijët e mi e mësuesi gjithmonë u thot fëmijët e mi. Pra për mësuesin nxënësit janë gjaja më e shtret e shpirtit dhe zemrës së tij. Në çdo veprimtari të jetës, edhe kudo jemi, mësuesi në krejt, po them globin tokësor, po pe kthej tek shqiptarët, janë dashnia, është shkrimi, është leximi, është këndimi, edhe është urtia e ditunia që ai u paraqet dhe u jep nxënësit të vet që ata të marrin rrugë dhe të aftësohen për jetën si njerëz të qytetnuam dhe të shërbejnë në mënyrë personale vetvetes dhe shoqënisë mbar. Kush është ky mësues? Në Plejadë, njeriu më i varfën, a i varfën që mund të jetë, në kuptimin ekonomik. Në kuptimin shpirtënor, është njeriu më i pasun që mund të jetë në botën shqiptare apo kuda është. I pasun, sepse çdo herë mendja i shkon njeriu t'i thotë shoku mësues si i dikurshëm, por zotni mësues, sepse aty e gjen edukatën e përgjithshme si të formohet njeriu. Dhe kushdo që na ndjek, a na ndëgjon, le t'i kthehemi mundimeve kush ishte ky mësues, si e jeta e këtij mësuesit dhe sot ky mësues. Në qoftë se duhet kuptue, mësuesi, ai është kalvari i mbarë historisë shqiptare për të ardhë dhe ditë çka është kronja shqipe, çka është historia shqipe, çka është ditunia dhe çka është mirëmbajtja e qytetnimit. Në përmes të mësuesit nuk mund të kalosh tjetër e të mrinjsh ma shumë ke mrinjt një qytetnim që duhet të kesh kulturë personale dhe kulturë të përgjithësuame. A ka gjë ma dashni dhe ma lezet dhe ma knajsi se kur mësuesi i merë nxënësit pa kur farë asaj e kom në periullën e hershme, sepse sot kanë ndryshuar këto dhe fëmijët kanë një paraprakti që mos tjen aq të mos ditun kur shkojnë në klasën e parë, por ma parë, mësuesi bjeru gazeta dhe letër krejt thjesht, jo fletore që janë sot a dhe para 40-50 vjetëve, por në përmes një drase të zez, po dhe drunit, po dhe aty në shkronjave si kaligrafi dhe të mundohet të fus në shpirt e në zemër, shkrimin e emnit të tyne, shkrimin e adheut, shkrimit e fejës, pa tjetër sa to adhe e fejës bashkut shqiptarët i kanë mësu e gjithmonë, dhe në përmes kësaj të ruhet historia e lashësis, e gjesë kastrioti Skënderbe dhe ardhja derin ditën e sotme. Kushdo që i jep nderim mësuesit, i jep nderim prindes vetë, i jep nderim gjuhës, i jep nderim shtetit dhe i jep nderim vërtet gjitha shtëpiave kulturore kuto që ekziston në komin shqiptar apo në një kom tjetër. Faleminderit shumë për përkufizimin e mësuesit. Unë ju dëgjova me vëmendje dhe ato që ju thatë janë të gjitha të vërteta, janë të jetuara sepse e ka provuar edhe mësuesi edhe nxënësit këtë që ju shpjeguat. Festa e 7 marsit është festë kombëtare,
në Shqipëri është kthyer në një festë familjare, pra nuk e festojnë vetëm mësuesat dhe nxënësit e studentët, por gjithë familjet tona, e kjo tregon atë madhështinë që thoni juve. Ne jetojmë në emigracion. Ju that pak më parë për lidhur me ruajtjen e gjuhës shqipe të arbëreshve, e përmendat një ndëradën e gjithë plejadën e tyre. Nga eksperienca që keni, cili është mendimi juaj se si ta ruajmë neve në emigracion gjuhën shqipe? Ka ndryshuar gjërat, kjo globalizmi, këto rritet sociale, janë edhe disa vështirë, kanë liri faktikisht, por dhe ka dhe avantazhe për ta mësuar gjuhën. Si e mendoni ju? Edhe nga eksperienca, edhe nga eksperienca e nipërve mbesave që ju keni. Po, kjo pyetje mbetet apostolike, e përdori nga njëherë këtë fjalë, apo e shenjtë për brezni që jemi këtu në emigracion. Për brezni që janë kudo jashtë adheut Shqipni etnike. Dhe më falë, ju do të shtoj diçka për ju shikues të nderuar, dhe një arsye e dytë që e ka ftuar profesor Luash Palushën është se vjen nga zona e malësisë, të cilët shuhen për ruajtjen e zakonave, traditave, por edhe të gjuhës shqipe në familjen e tyre. Edhe eksperienca e malësorve do të ishte mirë që juve ta përgjigjsonit si ndodh në realitet. Si ndodh, është gjynat, pse të mos e është një pasuri edhe hedh e flakën. Në pa kujdesia, se nuk besoj se është e pamundësia. Unë po i filloj me këtë fjali kështu. Me të ardhë, gëzimi madh, kur i ndëgjon djelmoshat dhe vajzat e 50 viteve këtu në Amerikë, që flasin Shqip për bukuri. Paralelisht e flet kur është nevoja, pa tjetër se si gjuhë, ne duhet të pranojmë si gjuhë amnore apo shtetnore në kuptimin e arsimimit dhe edukimit këtu në për shkolla në universitet është gjuhë anglishtja, por të ju fillue prej një kronologjie më të hershme. Nuk e kishin të letë as Noli, as Konica, as Sotir Peci, e sa të tjerë derin ditët e arshme që janë po mbeten lauratat më të nalta në për gazetat e të atëhershmes, edhe ardhjes së sotme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe në Evropa atje që i përmendem ato shoqata në për kontinente tjera. Mësimi i gjuhë shqipe dhe ruajtja e mësimit të gjuhë shqipe në për shtëpia dhe mundimi apo organizimi i sa mësuesve tash 50 vjet po dhe ma parë në për qendra në New York, në Boston, në Washington, këtu në Michigan, pastaj në Philadelphia, e sa shtetet e tjera në Florida e kështu me radhë. Gjaja ma e shenjtë dhe ma e rësueshme dhe ajo urata ma shenjtë që mund të baj prindja për fëmijët e vetë apo çdo mësues që është angazhuar deri më sot janë ruajtja dhe mësimi dhe të folën e gjuhë shqipe. Përse? Gjuha shqipe me 36 shkronja është një gjuhë e kulturës, gjuhë indo-europiane dhe është krenari për ta fol edhe në botën e jashtme. Pse rëndësia dhe si duhet të ruhet? Këtë na thuaj profesor në shtëpi, si e ruani juve? Gjergji, nipi juve. Po. A i flet gjuhën shqipe? Shqipe, kur unë flas me te shqip, apo kushdo që flet shqip, a i shqip flet me ne. Dhe unë, atë gaboj ai në shkrim apo jo, unë shqip i shkruaj në telefon kur duhet me ardh apo me mprit. Dhe isha tash 2-3 dit shkuam pasi po e përmend anën praktike
shkuam me ndejt pak me Gjergjin te vllau im Shtefni. Dhe kalun 2-3 orë ndej, po ai me djelmoshat e Lazrit dhe me vajzën, që mund të theksoj si shembul atë për gjithë të tjerët, Floriana me ndim të prindes dhe vizitave që i ati i qonë tash e parë e gjdo vjet në malësit të madhe, ka arrit ajo vogluqe, sot është studentesh, me Gjergjin së bashkut me të tjerë, ta flasin shqipen bukur, ta shkruajnë dhe të përcjellin filma në televizore të ekraneve shqiptare nga Shqipnia, Kosova e kështu me radhë. Si, unë i shkrova, Gjergj, a jem gati të shkojmë në shtëpi. Besom, aty e kom telefonin, ma ka shkrua shkurt edhe pak. Kjo lidhza edhe duhet prenojmë ne malësorët, sepse e kanë pak një defekt në kuptimin e dadhimit të konsonantit apo bashtinglores dh pra dh, që është dhambore, dhe konsonantit lh që është dh në qjellzore. E ai ma shkruan për bukuri edhe pak do me thanë me atë dh, me atë konsonant. U gëzova shumë, nuk i thash, por i thash Shtefnit, ja që kam shkroji. Këthë ndryshe, unë jam, si të thuash, një fillestar në këtë kuptim, sepse malësorët e mi, në kuptim, mos t'i personalizoj, po malësorët e malësis madhe, si atje, me ato visare të 50 vjetëve të komunizmit, për të ruajt aqbukur me devotshmëni në pra të shkolla shqipe, mësimin e gjuhës dhe historis, dhe kombin shqiptar, prej filores, 8-vjeçares, në përshkollat mesë dhe në universitete, leta din këta shqiptar ku do jemi se kanë ba e sakrifikua shumë. Dhe pra ta u japën derë unë mësuesit dhe mësueses, mos të dalojmë vetëm këtë gjinima shkullore se kemi mësuese aq adhetare, piedestale, mund t'i krasojmë si heroina, edhe si nan, edhe si mësim për edukat. Malësort këtu, gjithë kanë folë shqip me fëmin e vetë. Sidomos, gjyshi dhe gjyshja, ata po se po. Dhe falenderua gjyshit dhe gjyshes, e të kuptojnë edhe këta shpijakët, pse për e thonë këta, ma shumë kanë qenë e kanë jetue me ta në për shpija e tyne, dhe kanë folë shqip. Dhe fëmiu, e qka fëmiu, si e mëson shqipen, qka po më pyet ti mua, aja është një fotograf, një kopje që asë elektronika nuk mund të baj ma parë. Pra, qka do t'i qiflaq fëmiu, aja me njëherë e merë. E regjistron. E mëson, e regjistron, qka do që t'i jap fëmiu në kuptimin e mësimit, të dashnis, të afrimi, të forcë shpirtnore, edukative, fizike, që ai të jetë person, a që i dashtun për prind, po dhe për shoqni, ta dinë mirë se është pasunia apo visari maj ma, kush do që banë për fëmijën e vetë dhe për gjithë fëmijët tjerë. Ajo me knaqë dhe me ka knaqë gjithmonë. Kam shkuar në Port Huron, dhe këta malësore dhe malësore, prarini me atë shqipe këtu në Gjoks, me atë shqipe dhe në Landën e Dorës, dhe po t'i gjindesh, që unë se di anglishten, duhet t'a prenoj, ka marë pak vonë, anglishte, një anglishte punëtor që flasë unë, e kur që është në ryshe, me atë kulturë që fletë anglishten, me kanë knaqë një natë në misionin tuaj, që keni shkue për student dhe bursat e studentve gjesë Kastrioti. E flasin anglishten me një elegancë, por e flasin shqipen për marak dhe pashtu me elegancë. Nuk mund të kërkojmë neve të flasin shqipen si mund të flitet shqipja në për universitetet në Tiranë, apo në Prishtinë, apo kudo që janë
universitetet apo qendrat universitare në përtroje shqiptare, por me fol, me diksion të krahinës, të malsis, apo të korqës, apo nga do jemi neve, prap se prap shqipja ruhet si amblemi ma kryesor, edhe ashtë lurata e urata leta kuptojnë gjithë malsorët ku do janë këtu në Amerikë, gjithë shqiptarët ku do janë në Amerikë, po në Evropë, kushdo që ka rrit me fëmijën e vetë, ta ruajt gjuhën shqipe, ai ka ruajt nanën e vetë, babën e vetë, gjyshin, katra gjyshin dhe historin e kombit shqiptar. Dhe tjetra, ajo që kanë shumë e rëndësishme, zotin Gadivila, se po shprejmë një dashnit madhe ndaj kombit zbashku, dhe të falenderoj, në përmes të mësimi gjuhës shqipe dhe të historis, se nana është histori dhe historia nana. Dhe kur një shqiptar me atë kulturën e vetë që ka mësuar në botën e jashtme dhe me kulturën shqiptare që i kanë dhënë gjysha e stërgjysha, i tregon një misionarit, një kongresmenit, një senatorit se kush janë shqiptarët, apo në fabrik, apo në rrug, apo kudo, në një shqitore, pa është krenëri, sepse kjo me vret në shpirt, edhe duhet shfaqem në dasht. Shqiptarët nuk janë hajna, nuk janë rrenca, nuk janë njerëz pa moralshëm, nuk janë njerëz pa karakter. Gjitha virtytet që mund t'i ketë një komb të visareve të kombit të fort, shpirtnor, moral, karakter, historik, gjakut të derdhën për troje shqiptare i ka kombi shqiptar. E që ka sot në relatën që po më pyet ti për edukatën apo mësimin e gjuhë shqipe këtu. Më shkon në mendje kjo që vërtet më vret në shpirt dhe shqiptarët në mirë kuptojnë. A me ardhë koha që ky emigrant të jetë maj edukum, maj devoqëm dhe maj përvujt për ruajtje në vetë vetës, të familjes dhe të kombit, se ata në dhe, heu, dhe nuk duhet t'i ve vetëm fajin, kur është fjaj, faj për faj veç kombi shqiptar. Fajin për kombi shqiptar për mua numër një, për shumë gjana të dopsive tona, apo të gatresave tona, apo të mirë, mos mirë kuptimit ton, e ka Evropa. E lem Evropën, her, do da kemi internet dhe, tjetër. Dhe, po të krejmë këtu, flasim, erda, vetëm ma lejo dhe këtë fjalli. Vajdo, urdo, urdo, urdo. Më vret në shpirt, në qofë se, në shkollat tona, ku është burimi, votra, nuk i përkushtohen mësuesi si duhet, mësimlansi si duhet, dhe profesori si duhet, të ruhen nga kjo. Se kur mësuesi nuk ka shpirt komercialit, komercialist, a i ka mësues edukativ edhe mësimit. E këtu në Amerikë, po vazhdojmë si mund të ruaj gjua shqipe. Numër një në përshpia nga prindja, që është numër një. Mos të flasin me fmi në shpia anglisht. Zoti Panushej, do të na sillin disa gjëra praktike se si në familjet e shqiptarëve këtu në Michigan, në Amerikë, ruhet gjua shqipe. Pra si regulohen të raporte brenda familjes me fëmijit, në asili juve cila është praktika e përdiqme se si ruhet, ushqehet dhe lëvrohet gjuha shqipe në familjet tuaja. Le ta dëgjojmë. Urdo, profesor. Ajo që ka është më e rëndësishmja, unë po nisem nga vetja. Se cili, kushdo që do në dishka të japë, duhet të kujdeset dhe të veproj e të tregoj vepër praktike. Në rrallë të parë, sa i takon ruajtjes së gjuhës shqipe, që është rëndësia kryesore e personit e familjeve, në rrallë të parë duhet të kenë kujdes dhe të marrin superioritetin si detyrë kryesore prindja, pra babë nan. E dyta, ajo që ka është kulmore
që çdo ditë me fëmijë janë, kur janë fëmijë janë në shtëpi, e kom fjalën, janë gjyshe gjyshe apo kushdo i vjetër që është antari familjes. Po le të flasin shqip me ta. Mos të nguroj apo mos pritoj ose mos të rezervohet babe nan kur e gjejnë atë lehtësimin se mendojnë se po ja lehtësojnë fëmijët vet e po i kupton fëmijët ma let në anglishte dhe pa pritoj ja fillojnë në flasin anglisht me ta. Kjo anglishtja me ta është në shkollë dhe çdo fëmijë që nuk din t'i kryej detyrat në anglisht atje në shkollë mund t'i kryej edhe me nërmjetësimin e prindes që t'u ndihmoj, por për të ruaj gjuhën shqipe është t'i largohemi asaj që ne mos të flasim anglisht me fëmijën ton, kur është fjala për të ruaj gjuhën shqipe në kuptimin asaj që jetë gjatësi. E dyta, sa i takon se si mund të ruhet gjuha shqipe dhe është shumë me rëndësi. Janë shkollat që duhet të organizohen në mënyrë të organizuame, sepse këtu falenderua shumë këtu ka mësues nga Shqipëria, nga Kosova, nga Malësia, nga gjitha trojet shqiptare. Dhe këtu mësues le ta marrë për detyrë të devotshme, si obligimin matë malë shpirtnor, t'i afrohet organizimit për hapjen e paraleleve në gjuhën shqipe. A do t'i bajnë brenda, apo në lokale, apo në lomat e kishës, a xhamis, a teqes, kjo që janë lokale apo loma të pregaditun ale në kuptimin e bankave, kështu të furnizuame, po ne na mungon ajo se po vi prap me vazhduhe se si mund të ruhet gjuhën shqipe. Në familje është. Në familje. Edhe enët e shtëpis, vajza për shemun që i ndihmon nanës, apo jati që i ndihmon babës, për çdo, letja kërkoj atë mjet, atë element, në gjuhën shqipe. Dhe në qofë se, fëmiu nuk e kupton, letja përsëris, në mënyrë imituese, ti thonë se çka janë setra, çka janë këmisha, nën këmisha, pse jo, syni, goja, gjithë kjo pamja e trupit, le t'ja spjegojnë në gjuhën shqipe. Tjetra, edhe veglat e teknikës, le t'ja thonë në gjuhën shqipe, po ajo çka është shumë e rëndësishme. Nes mund t'i largohemi, dasht e pa dasht, këtyne laptopeve që janë online, dhe prinja duhet në kuptoj fort mirë që ka jemi të e folë. Në qofë se don ta bash vehtja këfmion dhe mos tjeti shoqnuam dhe mos të ndëgjoj aj edukatën primare të prindve që fmiu tjetë zbashku atëherë kur është ditë e lirë apo në mramje mos t'i lanë tanë kohën me këta telefona online, sepse shpirti nuk mund tjetë i gjallë dhe ta kuptojnë ndjesi njerëzore dhe të mësoj ata që ka po kërkojmë zbashkut apo gjithë shqiptarët, sikur është fjala e gjallë e ndikimi i fjales e gjallë i njeriut për fëmijën e vetë. Dhe me lanë fëmijën e vetë, vetëm që ka të mëndoj aje, që ka të flasë aje, si donë aje, a nuk është lanë në kur një periullë. Letë baj që ka të donë, ka kohë me mësue, ka kohë me keni menëshëm, ka kohë tjetë ekonomi, ka kohë këta e këta. Koha është aqe shkurt për jetën një njeriut, sa po nuk e nëzune me kohë, nuk mund të mërinsh ma kur aje mbush 20 vjetë kaluame, nuk mund është me i pas ato visare elemente familjare. Dhe kush nuk e ruen elementin familjar në pikpamje të edukatës, atëherë mos t'i gëzohet jetës, sepse as prej fëmijëve vetë s'mund të kërkoj ata qka unë nuk jam. Dhe tjetra, si mund të ruhet gjuha shqipe? Gjuha shqipe letë më ndëgjojnë edhe kisha me dashtë me mirë kuptue,
edhe për xhamin, edhe për tecen, edhe për kishën, uratët apo suret, letja u thonë në gjuhën shqipe, sepse në botën shqiptare ka kisha dhe xhami, meshët qohen në gjuhën shqipe. Dhe atëherë, leta gjenë minutin dhe momentin, edhe këta meshtar, këta misionar, kur nuk e kupton në gjuhën shqipe, në një fjallë letja përdorë, edhe në angrishtë, apo ata që merën për këtë mësim, si mund të ruhet gjuhë shqipe. Pa tjetër, edhe me abetare, letë ti marrin ato abetare e ti porosishtin, e tu vinë edhe në shtëpi, por t'ja fillojnë heret, e të vazhdojnë me ta, me shkrim. Të ndjekin dhe emisionin në televizion që aty dhe shta me arë. Dhe leta ndjekin emisionin e gjuhën shqipe që televizionin shqiptareve të Amerikës çdo dit apo mbrëmje e jep me filmat vizatuam apo mësuesja që shpjegon, ajo mësuesi që e kom vërejt i shpjegon shkronjat në mënyrë konkrete të e lidh ato sende të shprejhjes se çka jep shkronja me thonjet e emërtimeve të ndryshme. Tjetra, si mund të ruhet gjuha shqipe prap tek familja? Kush do që ka mundësi? Leta marë edhe mos me keq kuptojnë se i thash një dit Lazrit, djalit vllaut. Kishe me qenë i mirë pritun në emision të gjuha shqipe tek televizionin shqiptar i Amerikës, si ke arrit që fëmijët tu të flasin shqip dhe në familje, në mramje, kur janë zgjidhës bashkut, vetëm shqip flitet aty. Po ajo që ka është ndihma e madhe që ban Lazri me fëmijët vet, dhe kushdo që ka mundësi, është shkuamja apo vajtja në vendlindje. Sepse atje fëmijët, po dhe të rrituni. Ani pse, 29 këto vjet, a e ka përgjet një shok, një shoqe, shokët e vet, atje ka flasin vetëm shqip, me gjithë se rinja shqiptare janë të zotët e duhet të pranojmë se shqiptaret janë njohës të mirë, e marës të mirë, me njëherë edhe gjuhëve të huaja, të italishtës, frëngjishtës, anglishtës e kështu më rralë. E në formën tjetër mund të ruhet gjuha shqipe. Ajo që ka është ma e keqja, mos t'i japin zemër vehtes qka me duhet gjuha shqipe. Ajo është dhe me i than dikujt, mos më folë fëmijëve anglisht larga saj, se unë nuk e di se mund të ndollë kjo, as mos ndollë, punë qëfës është i përgatitun të ndimoj, le të ndimoj. Dhe për mjekët shqiptar këtu, për mjekët shqiptar, unë doja që këta mjek dhe studentët shqiptar që kanë ardhur nga Shqipnia dhe Kosova, kryesisht, sot janë në përzyre të ndryshme, zyrtar, ata shqip për bukuri flasin. Ani pse aje ka inxhinierina, ekonomina, që adiun të këtyne profesore të ndryshme, po le ta marë guximin në qofë se është jurist, dëvin të japë një orë, dy orë të shtuneve, të djelave, dhe këto brezni shqipe të jenë, e breza shqiptar të jenë shembul të një nacionalitetit kulturës, dhe mirë vajtjes apo mirë kuptimin. Çdo gjuhë afron njerëz me njëri tjetrin. Çdo gjuhë shpjegon historinë me njëri tjetrin. Çdo gjuhë shpjegon edukatën me njëri tjetrin. Dhe çdo gjuhë jep atë gjallënin që duhet respektuar njëri me tjetrin, duhet respektuar nëna e çdo njëri dhe tek shqiptarët e mi në emigracion. Kush ka arrit dhe arrin të flitet shqip në për familje, letjet krenar e mbi krenar. Profesor, shumë faleminderit, urimi juaj për festën e 7 marsit, për kolegët tuaj, për gjitha ta njerës që juve mendoni. Unë qenë nga historia që folëm e kronologjit e ndryshme që shumë mësues me u laurata shpirtnore pushojnë në jetën amë shume kushdo që është në emnin e shtetit shqiptar, në emnin e kudo që është troll shqiptar,
Na dhenë ton, letë kujtohen e laty në vorëve të qojnë një lule për falenderim. Për mësues që janë aktiv e lata në pensione, letë i thrasin dhe për shkolla të ditës së 7 marsit e të japin një orë nderimi apo një lule falenderuese. Prindet, zbashku me fëmijët e vetë, t'i kujtojnë edhe këta të marrin e me zemër nxënësit aktiv në shkolla filore, të dyqare, të mesme, edhe në universitete, le t'u japin e t'u falin nga një karanfil në shenjë falenderimi. Dhe mësuesi, emni më i shenjtë për njerëzimin. Kudo që jemi shqiptar, të nderojmë mësuesin se është ditonia shqiptare, është urtia shqiptare, është dashnia shqiptare, është mirë kuptimi shqiptar. O shqiptar, po ju kthehem kështu. Kushdo që flet me fjalorin e mësuesit, kur nga tresa nuk ka, ka vetëm ambëlsi e dashni. Kushdo që flet me fjalorin e mësuesit dhe mësillansve, është votër e pavdekshme, është adhe për të nërue, është kulturë që duhet vazhdue me arsimim dhe dituni. Dhe këtyne mësuesve urime 7 marsin, ku do jemi dhe nga do jemi, një jetë të gjatë të lumtun, falenderuese shumë për profesionin dhe emnin e tyne, të jenë një jetë gjatë në kuptimin asaj dhe le ta kuptojnë këta mësuesit e mi dhe unë me ta dhe kush do jemi e kush do që në ndëgjon. Le t'i kthehemi ditëve tona. Mësuesi të jetë ai mësues me devotshmëri për fëmijët, për nxënësit, për studentët e vet, sepse kështu do të jemi shumë më të aftë, më të ditur dhe më të kulturuam e qytetnuam me njëri tjetrin në përbërësi dhe në përshekuj. Unë sot kam sjell një libër për edhe për titullin, edhe për shpirtin e shqiptarëve shumë të rëndësishëm. Është një vepër cilën e kom shkrua me zemër dhe shpirt, pra me Zotin flasim Shqip. Dhe me Zotin unë flas Shqip, si e ka titullin, me Zotin flas Shqip, le të flasin ata që ka folë me ne deri tash. Ja librin... Të falenderoj, profesor. Kalofshi mirë. Shumë falenderoj. Për gjitha emisione që ju i përkushtoni për shqiptarë, se cili shqiptar let jeti vetishëm dhe falenderuos. Falenderoj shumë për librin, unë i kam gjitha libra toja, janë në bibliotekën televizionit, por ne së bashku do lëm hapur një bisedë, pasi... Me Zotin Flas Shqip, pasi ja për soja këtu më bën shumë për shtypje dhe do të shpjegosh, jo vetëm kopertinën, por dhe përmbajtjen brenda. Të nërrat të rëshikus, ju uroj në emër tim dhe në emër të stafit Televizion Shqiptar të Amerikës, kudo ku janë veçanërisht mësuesit, por dhe mbar komin shqiptar, gëzuar 7 marsin ditën e mësuesit. Gëzuar të fest të rëndësishme të komit shqiptar. Gëzuar. Faleminderit profesor, i uroj edhe ju gëzuar festën e mësuesit. Faleminderit shumë. Gjithë mësuesve kudo janë gëzuar 7 marsin. Gjithë bëllë suksese. Miru pafshim në emisionin e radhës me një eveniment tjetër të gëzueshëm për kombin shqiptar. Miru pafshim.